Televizioni syri ku do qeni duke na ndjekur. Do të bisedojmë sot për një fushatë ashtu quajtur ditët informuese të Universitetit Femia Gani. Është zyra për karrierë në bashkëpunim me studentët, të cilët janë përpjekur që këtë fushatë ta zhvillojnë në shkollat të mesme të komunës së Gjakovës, por edhe jashtë saj, në mënyrë që t'i njoftojnë me programet, me mënyrën se si do t'jetë qasja e konkursit, aplikimit, gjithçka që ka të bëj me vitin e ri akademik 2023-2024. E për t'u njoftuar më shumë me curin e kësaj fushate, e cila në të njëjtën kohë është edhe vetëdijësuese, por edhe mbledh informata për vetë universitetin se sa ka pajtueshmëri nga ana studentëve për të frekuentuar ose për të zgjedhur njërin nga programet e këtij universiteti, ne kemi ftuar bartësit kryesor të projektit. Me ne në studio është Freskina Mula, zyra për zhvillim të karrierës. Mirëserdhe. E shoqëruar nga Djellza Ukshini, studente e shëndetit publik, njëherit edhe kryetare e fakultetit të mjekësisë. Mirëserdhe. Faleminderit, mirësi u gjeta. Gjithashtu na shoqëron sot në diskutimin e sotëm edhe Luiza Koshi nga fakulteti edukimi, që gjithashtu mban pozitën e kryetare së fakultetit të edukimit. Mirëserdhe. Faleminderit. Një fushat e cila ndoshta ju jep juve fryte për të parë se çfarë ka tereni dhe nuk rini duar kryq të pritni se çfarë ju sjell koha kur hapet konkursi. Do fillojmë me ju, zonja Mula. Më trego, sa konsideroni se ishte i rëndësishëm ky projekt ose pse e filluat? Së pari, faleminderit Eldita, falenderoj të vësyrin që gjithmonë është në përkrahje të aktiviteteve të universitetit, gjithmonë ka qenë bashkë me ne në gjitha aktivitetet. Atëherë, kampanjen për ditët informuese kemi fillu bashkë me menaxhmentin e universitetit, jo që kemi nevojë për studenta, jo që kemi nevojë për mbushjet kuotave, mirë po për mi u japë student, nxënësave të shkollave të mesme, mi u japë një mundësi tjetër, mi u japë një informat që ekziston një universitet publik edhe ata munden me ardhë mu shkollu pas një vlerë monetare me qenë ngarkesë për familjet e tyre. Studentët e rinj, nëse dëgjojnë studentët si ju, duke thënë që është mirë, është një drejtim që ti ka bo me undi mirë, e kështu me radhë, në mënyrë automatike mund të bindën më shumë se sa një menaxher ose dikush tjetër, sepse i duket sikur po e josh për interesat të caktuara. Dhe realisht kjo punë të rend duket sikur funksionon mirë. Djellza, më folti, çfarë përvoje fitove ti nga kjo fushat? Atëherë, unë duke pas parasysh se para dy vitesh isha në pozicionin e studentëve që ishin tani që ishin për ditët informuese, kam ndjesë shumë të arsyshme me shku edhe me ba bashkë bisedim me ta dhe mi u tregu rreth drejtimeve që ofrojnë Universiteti Femia Gani Gjakovë dhe ju kena përshkru pak a shumë se çfarë benefitesh ata munden me përfitu nëse janë vetëm përzgjedhen e kanë fatin e mirë që të përzgjedhen si student Universitetit Femia Gani. Të pas për arsysh se unë jam studente e shëndetit publik dhe përkatësisht fakultetin e mjekësisë, i kom të regu studenta benefitet që i kom pas unë si studente deri tani drejtimit shëndetit publik, gjithashtu unë jam studente përfituese e bursës e ditore, edhe... Për ty pak më lecë, është një program i ri akredituar, një program që e kërkon tregu edhe natyrshëm mund të ndihen më të qetë me vetë vetën studentët për ta zgjedhur kur është në pytje punësimi pas 3 viteve. Duhet pas parasysh se nuk kanë shumë informacion, për infirmieri kanë informacionet shumë të abësaj, pasi që edhe në shkolla mesme e mjekësis është drejtimi asistent infirmieri për gjithshem. Edhe kanë ma shumë informacione për infirmieri gjithashto dhe për fizioterapi, po të pas parasysh se shëndeti publik është drejtimi ri, kom pa të arsysh me që mi lejmru pak ka ma shumë studentet me informu rrëth shëndetit publik. Atëherë po të regoj edhe këto paka shumë se cilat jenë detyrat e shëndetit publik edhe që ka mundem na në tarmen me punu si punajnë së shëndetit publik. Tuk e pas për arsysh se shëndetit publik i referuat gjendje se përgjithshmet populates, do me thonë të gjithë shëndetin e gjithë populates, atëherë na i referuat për mirësimit e cilësis e jetës, gjatin e jetës, gjithashtu dhe për andalimin e sëmundjev. Qka na intereson neve si student edhe studentëve tartëshëm aplikantëve me ditë, është se qëfar mund të punojmë në nesër mas nesër, kur dalim se
kur ta përfundojmë studimet, do me thonë, bacheloret. Atër na mundem përvec se mund të punojmë si inspektor të shëndetësis, ne mundem të punojmë edhe në institutin e shëndetit publik, gjithashtu edhe në, qendrën e mjekësisë së pune, që për fat mirë kemi vetëm në Gjakov. Dhe më thënë janë disa dritare ku ju mund kemi të gjeni. Gjithashtu du pas parasysh e shëndetit publik e ka lënë bazë dhe mikrobiologjin, ne gjithashtu mund të punojmë edhe në për laboratorë të ndryshme, që mund të marim, dhe më thënë, që janë për marim e analizave e të tjera. Po. Dhe më thënë, kemi dyart e hapura, s'pasi që jemi edhe gjenerata e parë, gjithashtu si që dim se gjatë kohës së pandemisë, si gjenerata e parë, gjithsesi. Se gjatë kohës së pandemisë nuk ka pas kuadrot mjaftueshme për, domethënë, shëndet publik. Atëherë unë gëzoj fatin që jam gjenerata e parë që studion këtë drejtim, edhe për fat mirë atë kesh nuk po diçish më thonë se na jemi vetëm në Gjakov për momentin shëndeti publik, edhe vetëm Universiteti Femi Agani e ka këtë drejtim. As universitetet private, gjithashtu as ato publike, nuk shumë mirë se kanë një konkurencë, po. Kjo diçka shumë e mirë. Luisa, fakulteti i edukimit duket sikur shumë shpesh janë konfuz studentët nëse do t'a zgjedhin për shkak të vonesave në punësim. Jemi dëshmitar të shumë situatave që ka student të cilët kanë diplomuar prej vitësh dhe ende trokisin në përzyret e drejtorisë arsimit për të zënë një vend pune. Sa e ke pas vështirë, a ke pas pyetje të kësaj natyre, a janë të informuar ata me këto probleme, sepse gjithmonë është mirë të zgjidhë drejtimi i cili pastaj do t'a garanton një vend pune pak më shpejt. Po, sigurisht një fillimet e mija në momentin para se me vendos që me hyjnë këtë universitet, komendu cilat janë benefitet dhe që ka muj do të të me vazhdu në përjetën time si përvoj profesionale edhe mu punësu sa, në mënyrë sa më të letë. Mirë po, kjo nuk ka qenë një arsye që mund më mdalë që mi vazhdu këtë drejtim, për arsye që kemi tashti, kemi hapje të shkollave të reja dhe të kopshteve të reja dhe kjo është një ndër arsyet që une do të thot ju propozoj edhe në dëndzve që janë tash të rinjë që do të bëjnë student, që me vazhdu dhe në këtë drejtim që më smundal për shkak se ëndrat ne duhet mi vazhdu pavarësisht se diku do të kemi një derë të hapur. Edhe kjo mendoj që është një ndër arsyet që na kemi promovu, do të thot universitetin tonë duke shku në për shkolla si të mjekësis, ekonomis, në gjimnaz Hajdar Dushi, edhe kemi prezentu, do të thot universitetin tonë edhe drejtimet që i ka këtë universitet. Po, Freskin, zyra karierës se ka një rol kyç në zhvillimin edukativ, social edhe të mënyrës se si do të prosperoj jeta studentore më brenda universitetit. Cilat janë detyrat e zyres juaj? Sa përpiqen ju t'i mbani afër studentët me projekte të tilla, por edhe me të tjera? Atëherë, zyra karierës është si zyre e rejt pranë Universitetit Femi Agani. Mirë po, kemi fillu me qenë shumë aktiv me studenta. Normal, jo, zyra i lidhë studentat paka shumë me karierën e të ardhme në cilën ata dojnë më punësua dhe me gjetë vetën më punësua apo edhe me vazhdu shkollimin e tyre. Në përgjithësi, mirëm me studenta që i kanë praktikat profesionale, mirën edhe profesorat, mirë po i gjejmë bizneset ose i gjejmë institucionet në cilat studentet tonë shkojnë dhe i bëjnë praktikat profesionale. Vlen të theksohet se çdo fakultet në Universitetin e Gjakovës i ka obligim praktikat profesionale, cilat i mbajmë në për institucione me cilat kemi marrëveshje bashkëpunimi. Po ashtu, zyra jonë ndonë edhe bursa për mobilitetet studentve, ku studentet mundën një semester me dalë mi kry jashtë shtetit, mi pasi përvojë dhe prapë më këthy në studimet e tyre. Mirë po kemi edhe vende për vullnetarë, kur mundën një për organizata tjera me kontribu, mundën edhe aktivitetet tjera cilat mundën mi përvojë. Qëfar pasqyre ju dha tereni? Qëfar mësuat nga tereni? Duke qenë derë më derë, kështu klasë më klasë, duke mundu ta promovoni vetën sa më mirë. Tash tek se cili maturant është përzirje mendimesh, ku do drejtohen, qëfar do zgjedhin, testi maturës, janë
X probleme të cilat sa mund t'jena ata të vëmendshëm. Cili është feedbacku që e morët ju nga tereni? Në përgjithësi, gjatë prezantimit në përshkolla, kemi marë feedback nga student, nga nxënësat e shkollave të mesme, mas pari duke u çudit për universitetin që ka drejtime të reja, që ka drejtime që ata i kanë mendu mi studiune për universitete tjera publika apo në universitete private. Mirë po, janë pasin gjatë kampanjës, kemi pas studentet ma daluar të universitetit, kanë po që studentet tanë janë shumë të organizuar edhe mbajnë shumë kampanja, mbajnë shumë udhtime, janë pjesë të projekteve në cilat kryjnë udhtime jashtë shtetit, marrin përvoja atyre edhe kanë po që nuk është diçka strikte si shkolla e mesme, mirë po kanë shumë ma shumë liri gjatë studimeve tyre. Për shembull, cilat janë disa aktivitete që ju do t'i veçoni që i keni bërë gjatë këtij viti akademik? Për shembull, duke gjatë para dy javësh, kemi qenë në një kongres fakulteti mjekësisë, kemi qenë 5 studenta në një kongres shkencave mjekësore, ku këtu vlen të theksohet edhe të falenderohet menaxhmenti i universitetit, kryesisht këshilli drejtues që miratoi kërkesën ton për që na kanë financuar, domethënë, për me shkuar në kongres, aty kena pas, shumë përfitime, ku kena ndëgju për tema të reja, për tematika, sepse ishin përmbi 100 tema shkencore dhe përmbi 100 profesor nga vendet e ndryshme të Europës, Shqipëria, Kosova, etë tjera. Një ndër aktivitetet e tjera që vlen të theksohet ne si unë si këshill, që drejtoj këshillin e fakultetit mjekësisë në bashkëpunim edhe me studentat e tjerë, kemi organizu për ditën e vullnetarizmit, ku të gjithë studentët vullnetar kanë pas mundësin me ardhë me dhuru gjak në njërë vullnetare, ku kemi mbledhur për mbi 40 doza gjak dhe kemi dhuru në njërë vullnetare bashkëpunim edhe me zyrën e transfuzionit të gjakut. Ju, Luiza? Gjithashtu, pra, nga Fakulteti Edukimit kemi pasur edhe aktivitete, për shembull të tipit gjatë festave të fundvitit që kemi mbledhë dhe thët dhurata, kemi mbledhë veshmbathje, ushime për familjet në nevojë dhe për fëmijet të cilët janë dvegjër sa mi gëzu në ato festat të fundvitit. Gjithashtu, kemi pasur edhe bashkëpunime edhe me universitetet tjera, ku kam qenë me një trajnim, me një takim me Universitetin e Korçës, ku i kemi shfaq do të thot një uri tona dhe një uri të tyre dhe kemi shkëmbi eksperiencat. Gjithashtu, na është ofru që me pas bashkëpunim me një organizat ku ata me na ofru neve si unë në drejtimin tim në edukimin parashkollor, mi mbajt një praktik në qytetin e Gjermanisë edhe mi pas një farë praktike, një farë përvojet mirë për ne, që me na vytë në të ardhmen në vendin tonë. Që shumë e mirë. Se njëherë si funksionon programi parafilore dhe në shtetë. Këto përvoja janë të mira, për shkak se muim i transmitu edhe në vendi ku vim, muim me tregu, do të thot me bo ndryshime, se na jemi vetë ndryshimi. Studentet janë vetë ndryshimi. Na fol pak freskim për programe. Po, a doni të shtoni? Po, deshta të shtoj që përveç gjithave, Universiteti Gjakovës ka diplom që ndjen ndërkombëtarisht. Edhe kjo i leton procedurat edhe studentve tanë për me shku për mobiliteta apo edhe punësim jashtë vendit. Përveç vendit këtu, kemi njohje adi, njihet ndërkombëtarisht diploma. Që është një lehtësi për studentët, në kudo që a i mendonë një të ardhme të vetën me zgjedhë. Na fol pak për programe. Atëherë, programe... Qarë ofronë? Se duhet të zgjedhin universitetin? Universiteti Gjakovës ka punuar shumë për të paraqitur disa programe të studentët të rinjë, cilët i presim, janë programet cilat kanë filluar të njohin tregun e punës dhe të përgatisin studenta për tregun e punës cilin e kemi. Atëherë, e kemi Fakultetin e Edukimit, i cili është tradit në qytetin e Gjakovës, dhe vlen të theksohet që Fakulteti e Edukimit është në Gjakovë, mirë po, gravitojnë edhe student nga Peja, nga Prizreni, nga Roveci, Malisheva, mirë po, kohë të fundit kemi edhe nga Tropoja, nga Shqipëria që vijin të këne dhe studiojnë gjuhën të Fakulteti Edukimit. Kemi Fakultetin e Filologjisë, i cili ka gjuhën Shqipe, mirë po, ka edhe drejtimin e ri për këthim dhe interpretim, gjuhë Angleze, i cili është mjafti kërkuar për studentet e arshëm. Gjuhë Shqipe është 3 vjeqarë? Gjuhë Shqipe është 4 vjeqarë. Atëherë kemi Fakultetin e Mjekësis, i cili është me drejtimin e infermerisë cilën e kemi tashë sa ko, është shëndeti publik edhe është fizioterapia.
Fizioterapia është vlen theksohet se tek Fakulteti i Mjekësisë kemi edhe masterin. Studentët që kryejn fakultetin munden edhe menaxhim shëndetësor me një herë me vazhdu me master. Kemi edhe shkenca sociale, që e tham, kujdesi dhe mirëqenia sociale, tek shkenca sociale. Gjitha këto drejtime, sa kishin njohuri nxënësit, sa arritët tua bleni mendjen që zgjedhja atyre do tjetë Universiteti Femiagani, sepse shpesh konkurenca bënd vetën i largon për x arsye. Atëherë, për t'ju bërë studentëve më të lehtë, na kemi shpërndarë edhe fletpalosjen. E di që kjo fletpalosje ka marrit edhe tek prindërit e atyre studentëve, nxënësave, se gjithmonë ju them student. Po do të jenë student. Do jenë student artë shëtum. Nga do ta pesë të tutje ata. Kjo fletpalosje do të jetë edhe tek prindërit e tyre, edhe vlen theksohet se ne studentave ju tregum që Universiteti Gjakovës, pra drejtimet që gjatë shkollimit janë pa pagesë, janë pa kosto. Përveç që përfitojnë gjatë bursave. Nëse je student i mirë, nëse je student mbi mesatare 9, atëherë ti do të jesh përfitues i bursave të universitetit, do të jesh përfitues i bursave komunale, Ministrisë së Arsimit edhe bursave të tjera që ka mjaftueshëm edhe të organizatave të ndryshme. Kjo është njëra ndërto, mirë po studentet edhe shprehen me pyetjet e tyre, shprehen interesimin për drejtime që pytëshin për drejtimet veç e veç për cilat ishin ma të interesuar. Për shambull ti me shëndet publik, qëfar pytje patën nga nxënësit? Kryesisht patë pytje më shumë të rrëdhë shëndetit publik, se ishe dhe një për drejtimet më të reja që nuk ishin dëgju. Po, ju në ditë ke kureshja me ditë paka shumë. Një për pytjev që u bo për studentëve ishte se qëka na mund të bëm pas për fundimit të studimeve bachelor, qëfar mund të punojmë. Që që ceka dhe ma heret, ju të regova studentëve se cilat janë punët që ata mund të punojnë edhe përfitimet që mundet me i pas për fundimit të studime. Qëra është eksperienca jote me bursën që e ke fitu? Sa rritë të timi ju të regu që një eksperiencë me bursë ty të kanë dimu me undi shumë akomodë në studimet e juja? Atër unë studentëve ju kom të regu paka shumë eksperiencën ta me bursën që e kom fitu. Ju të regova shumën që ata mundet me fitu që është një shumë goqa e madhe, do me tha 1550 euro ka qenë shuma herën e fundit që kom fitu bursën. Do me tha është një numër goqa e madhe e të holav që na mundet me qenë për fitus të bursave. Êshtë një mirë që të kanë dimu gjithësësi. Për post shkolla dhe Gjakovës, ku keni frekuentuar tjetër? E di që target grupi i të zgjedhurve kanë qenë maturantët. Ku ka qenë destinacioni juaj për posë këtyre 5 shkollave se kemi edhe shkollën profesionale, private? Cila doni mund të plotësoni njëra tjetër? Ne kemi shprej dëshirë me shku në gjitha shkollat e mesme të komunës Gjakovës, mirë po dhe ato që i kemi në rajon, Rahovecin, Malisheven, Junikun, Istogun, Deqanin, kemi qenë edhe këto. Disa shkolla e në shprejt gaqme, disa është fund viti edhe i kuptojmë që nuk kemi pas mundësi. Mirë po në përgjësi, shumica shkollave në kanë pranuar dhe kemi qenë atje nga një vizit shkurt në për klas duke ju prezentuar Universitetin e Gjakovës. Por unë që punoj në procesin e mësimdhanjës, ky muaj i maj është muaj i vizitave po thuaj se të gjitha universiteteve, edhe atyre private dhe publike. Do më thënë ata ka një të drejtë që vinë dhe i promovojnë produktet, shërbimet të tyre në mënyrë që tjenë sa më qasëshëm me studentët. A do thotë kjo se mund të ndiheni pak në konkurencë? Normal që është konkurenca, sidomos për i privateve, mirë po e vrejmë që kemi komoditetin, t'jemi të akredituar, t'jemi publik dhe t'jemi të njohur ndërkombëtarisht. Kjo është gjithë. Edhe nëse marrë nështu. Pra, do të thëtë për shkak, diçka që i ka intrigu mas shumë të do të thëtë studentave, janë edhe këto bashkëpunimet që i kemi pas edhe me shtetet e jashtme, se shumica e nxënësave të rinjë, student të rinjë që kanë marrë, do të thëtë ka nevoj për një përvoj me shku jashtme, artë këtu, mi shprej ato, do të thëtë një rrit që i marrin, edhe gjithashtu është edhe kjo fitimi i bursave, se unë ta shumë në vitë 4, mirë po kam qenë përvitu se rrët 3 vite, edhe kjo ka qenë, do të thëtë, një mundësi shumë e mirë, se për shambull në për universitetet private, jo vetëm që duesh me pagu, po
edhe nuk këto bursa që kemi marrë na, jo vetëm që nuk kemi pagu, po edhe kemi përfitu prej tëre. Por kjo është diçka që mundet mi intrigu studentin për me jap edhe ma shumë maksimumin edhe për mi majt një mesatare sa ma të lartë, që edhe i duhet edhe për tardhmen për mu punësu ma letë, për me gjetë, do të thotë, mi gjetë vete në për drejtime, në për këto drejtime që i kemi, mirë po jashta fakultetit. Tereni ka përfundu, raportin e keni marrë, tash ka dalë konkursi, jeni gati me konkurs, a jeni gati tash ju me konkurs? Jo, konkursi nuk del para afatit kërë kanë provimin maturës student, testin e maturës, me njëherë pas shpallis rezultateve, del konkursi, shpallet konkursi, normal me normat, me numrin që na kanë akreditu Ministri Arsimit dhe Agencioni për akreditim. Ka rritje nga viti kaluar, apo kanë betur kuotat njëta? Përgjësi janë kuotat njëta, mirë po, presim si vjetë ma shumë të interesuan për drejtimin, sepse Universiteti Gjakovës është duke bërë më shumë përpjekje që sa ma ofert ju qëndroj studentve të rinjë, edhe të tjemi sa ma ofert të rinjë. Shumë shpesh ka probleme me mënyrën e aplikimit, edhe pse shumë kompani të fotokopjes përpiqen i vendosin ato letrat ndihmë në formën e aplikimit e kështu me radhë, por duket sikur është një proces i zhurmshëm që sjell të lashe, kur është rjeti, sa rrin më qeni gatshëm, krejt, a do të asistoni në këtë drejtim? Po, veç deshta me thonë që nuk është procedurë shumë e vështirë me apliku, sigurisht duhet formulari i cili shkarkohet, plotësohet brej studentit me dhanat bazike të tij, janë diplomat që duhet edhe originalet, apo të notarizuara. Duhet originalet, duhet diplomat. A mund të jenë të notarizuara? Ka mundësi që edhe të notarizuara, mirë po është regull që duhet me qenë originalet, edhe nuk ka, veç të drejtohet tek fakulteti i cili është interesun edhe nuk ka diçka tjetër. Gjithashtu gjatë ditëve informuese janë për shkollat e mesme, ju kemi lajmëruar studentët që munden nëse hasin ndonjë gjë që nuk e kuptojnë apo diçka tjetër, është edhe faqja në për rrjetet sociale, është faqja Universitetit të Gjakovës, ku kur shpallet konkursi, dalin ato gjëra çka duhet, po çka duhet me i pas studentët diploma, gjërat e tjera, certifikata, pastaj kopjat e ID-së, e këto gjërat. Këto gjërat bazike që janë pas. Gjithashtu nëse ju kemi lecu paka shumë, se ata mundet me na kontaktu edhe neve si këshill studentor, ata që pretendojnë në mjekësi, ose edhe ata që pretendojnë drejtimet e tjera me apliku, mundet më kysh në Facebook, tek parlamenti studentor, apo tek faqja këshillit studentor të fakultetit mjekësis, ku gjithë po jemi gatë shumë. Një mobilizimi gjithë përfshirës. Po, ju kemi i tregu studentëve që 24 orë jemi në gjendje me ju ndimu, studentëve të ardhshëm, që pa problem, shka do pytje që kanë, na jemi aty për me ju ndimu, s'ka problem shtunde e dile, kur do që na kontaktojnë, jemi t'gatshëm për me ju dhoni informacione. Është mirë gjithmonë të synohet për zgjedhje të studentëve. Gjithmonë mesatarja studentëve e bën ligjëratën më joshse, e bën më informuse, e bën më të knaqshme, rezultati provimeve, i kolofiumeve, del shumë më i mirë, ju keni e keni si strategjik sa i radhe që t'i zgjedhni ata më të mirët? Kjo ishte qëllimi kampanjës që të jemi më shumë përthithës për studentat, për nxënësat më të mirë për universitetin tonë. Universiteti jonë ka mbi 100 personel akademik, cilët janë mjaft përkushtuar për ligjëratat e tyre dhe sigurisht në bazë të studentve edhe ligjëratat e tyre mundet me qenë ma produktive dhe ma frutëdhënëse për landën e tyre. Kuptohet. Më intereson edhe diçka. Ju thatë që bashkëpunimi ka qenë në nivel, por unë kur bisedoj me student, shosi kur gjatë kohës së punësimit, gjatë kohës së studimeve zgjedhin edhe punësimin, një pjesë të kohës, dhe këtë luks shpesh universiteti publik nuk ja jep. Edhe kjo ndoshta mund të jetë një prej arsyve që studentët mund të zgjedhin universitetin privat. A keni mendu edhe këtë detalj të bëni ndonjë përjashtim që t'ju tregoni që edhe kjo mundësi është, ne nuk mund t'ja ndalojmë askujt nësa i dëshiron të punoj?
Un personalisht për përvojës timet personale, po flas, do të thot, un 3 vite, 4 vite studim, mirë po 3 vite kam qenë edhe punësune edhe kom studiu, edhe kjo do të thot e kum gjet një far bashkëpunimi me pundënsin, edhe e kum gjet për shambull para dite i kum pas ligjeratat edhe ushtrimet, e pas dite kom shku në punë edhe nuk e kum pas ndonjë problem të madh, edhe kjo do të thosh është një ndër metodat se se mundën mi menagju person na që punojnë. Mirë po Universiteti Shtetënor e ka këtë për shkak se mes më bo dallimet me studentave. Mm-hmm. Se për shembull nëse një student nuk i vijën ligjëratat edhe ushtrimet edhe vlerësohet njëjtë si një student që nuk i vijën ligjëratat edhe ushtrimet, për këtë është ky dallimi që puna e ka vendin e vet, e universiteti e ka vendin e vet. Për këtë. Ju prat si duket një vit akademik ose thjesht kjo verë me shumë angazhime sepse edhe përfundon konkursi, dalin rezultatet për pak kohë dhe më njëherë vërshojnë pak matësit me apo parësy ata konsiderojnë se kanë të drejtë. Edhe ju jeni ata të cilët duhet merreni me ato ankesat të cilat nëse zgaboj kanë 24 ore, po? E ka një afat. Dytit është, a, dy ditë, shumë bukur. Është e drejtë studentit, unë shpresoj që sa ma shumë të pranohen edhe sa ma shumë të jenë të knaqër me procesin e përzgjedhjes, mirë po është edhe gjithë fakultet e krijojnë edhe komisionin e ankesave, cilët merren me ankesat studentve, cilët mendojnë që ju ka bë pa drejt gjatë konkurimit, gjatë testit me shkrim. Kështu që çdo fakultet komisioni përballet me ankesa edhe i shqyrtojnë ato secilën veç e veç, duke ju japur rëndësinë secilës ankesë rëndësinë vet. Duke qenë në zyrën e karrierës, ju ka ndodhur, keni eksperiencë me ndonjë student i cili ka nisur një program studimi, rrugës e ka pa që mund t'i pëlqej diçka tjetër dhe adresa ku do të bëj pyetje është pikrisht zyra e karrierës. Si keni vepruar në këtë drejtim? Atëherë, ka student që kanë ndodhë që kanë fillu studimet apo dhe i kanë ndërprej gjatë për shkaqe personale studimet edhe kanë vazhdu prap fakultetin apo drejtimi tjera. Sigurisht kjo kryet me kërkes studentit, kryet në fakultetin përkatës, me antë cilët i bëhet njohja e landve që i ka japë, dhe i bëhet transferi notave në drejtimin tjetër dhe ka studenta që e kryin. Është praktik që studentat të mos ju refuzohet kjo ndryshimi i drejtimit nëse ata e vërejnë që nuk janë tati drejtimi që preferojnë. Përgjithsisht, a konsideroni një fushat informuese të kënaqshme? Unë mendoj po, kemi pas përkrajën e menaxhmentit, kemi pas profesora gjatë prezantimit tonë për shkolla, kemi pas studentët më të mirë të universitetit. Unë mendoj që kemi pas të paktën informacioni ju ka shku në nxënësave nga universiteti jonë, do t'i shohim korrekt pas përfundimit testit maturës kur hapen aplikime, do t'i shohim atyre ma shumë, ose edhe gjatë tetorit do t'i shohim numrin e studentve edhe interesimin e tyre gjatë ligjëratave. Po pyetje të llojit, a i me intervenime, a i s'po pranona, a i kështu, keni pas këso lloj, se me ju mund të bashkëbisedojnë më lehtë? Po, normal që ka gjithmonë janë ato pyetje pranishme. Si jeni mundu me ju zgjidhë këtë problematike dhe me i thanë që kjo nuk ekziston, është vetëm një thënë që qarkullon, por nuk ka bazë argumentuese. Na jemi mundu që në mënyrë më të mirë të mundshme me ju tregu në nxënësave që këto gjëra janë të pavërteta, pasi që ne jemi student Universitetit Femi Agani edhe e dim pak më mirë se sa të tjerë që vetëm folen edhe nuk janë pjesë e studimeve në këtë universitet. Përgjatë tyre studimeve ne nuk kemi hasë në këto gjëra, do më thonë me intervenime apo që si që flitet se i kaloj notat, vendosi notat, pa qenë të mërituara, po për të thajme edhe këtu publikisht, që ta në dëgjojnë të gjithë, se këto gjëra janë pa vërteta dhe nuk kemi hasë dheri tani në këto gjëra. Saj përket e kampanjes, deshta me theksu se përmendim timin, ka qenë një kampanjë shumë produktive, duke parë dhe interesimin e studentëve gjatë gjithë kohë që ishën të interesuar për pyetje, si do mos për drejtimet e reja që i kemi. Do me thonë gjatë gjithë kohë studentet ishën të interesuar, bënin pyetje rreth universitetit, bënin pyetje rreth lëndëve që
që i kanë programet e caktuara, edhe besoj që ishte një kampanjë shumë produktive dhe studentët nxënësit kanë mësu ma shumë për drejtimet edhe besoj që kanë marrë një orientim të anivers. Cili drejtim duke i si kur kam më shumë vëmendje? Sa i përket mjekësis, drejtimi që më shumë të kishte ishte drejtimi infirmjeris, pasi që edhe në shkollë të mesme e kanë atë drejtim studentët, e kanë asistent infirmjeri përgjithshëm. Pas e informum studentit për shëndetin publik, drejtimin e ri shëndetit publik edhe çka munden me punu pas taj me shëndetin publik, u shprej një interesimi madhe dhe për shëndetin publik, që gjatë gjithë kohës bënin pyetje rreth shëndetit publik, bënin pyetje se çfarë mund të punojnë ata, e kësi gjërash. Do më thonë kishtë edhe një interesim të madhe edhe për shëndetin Luis, publik. Luis, diçka për fund? Po, gjithashtu, edhe në momentin kërë kemi prezentu, do të thot universitetet, normalisht kanë qenë këto komentet me intervenime, me, do të thot që i kalojnë provimet pa mësu ose diçka mirë, po i na munduën shumë mënyra, si që tha dhe kolegja, mi u spjegu që këto gjëra në universitet nuk kanë vend. Edhe mendoj që profesorat janë shumë bashkëpunus edhe kjo është një mirë se ata gjithmonë e dëgjojnë mendimin e studentit edhe përkrojnë edhe çfarë do lloj kërkesa na çdo na për këtë jemi këtu për shkak se ne si këshill i studentave që jemi gjithmonë kemi bë kërkesa dhe kemi has bashkëpunim me universitetin edhe kjo është më e mira që është pro studentave. Edhe mendoj që gjithmonë kam pas pak kënaqësi nga studentat. Mirë po, na jemi, do të thëtë, na jemi aty për ta edhe mi u dërgu fjallin e në vënd. Po, Freskin, që bëj pak, do shta elaboro pak të fletush po. Se qëfar mund të kenë aty, që ta kenë më afër edhe e fikson edhe kamerat? E kemi bërë shumë të thjesht për studenta, është veç Universiteti Gjakovës, janë drejtimet cilat i kemi, nuk e kemi ngarku shumë, i kemi drejtimet tona, mirë po janë edhe dhënat e kontaktit për universitetin, ku studentet munden me kontaktu, ose numra telefonit, e-mailin, apo edhe rrjetet sociale në cilat na jemi si universitet. Aty munden mi pa gjitha treja, gjitha aktivitetet që mbahen nga universiteti, munden ma heret më bo pjesë e këtëve rrjetetve sociale, dhe më pa aktivitetet që gjdo dit ne i vendosim në vefaqen tonë të të universitetit. Faleminderit shumë, u kënaqa bashkë edhe me këtu juve studentët që qenë keni kaq të zgjuara, një leksik të jashtëzakonshëm, vjen mirë kur dëgjoj një paraqitje të tillë. Faleminderit shumë, uroj që të merrni studentë ashtu siç i keni planifikimet. Faleminderit Eldita. Faleminderit për ftesën. Ndohemi këtu bashkë, ju lëm në shoqëri të programeve tona, mirë mbetshi.